Forcat ruse vijojnë përpjekjet për të marrë kontrollin e plotë të Donetsk dhe Luhansk. Rajoni lindor është bërë arenë luftimeve më të ashpra deri më tani, me Moskën që ka sulmuar rreth 40 qyteza. Ushtria ukrainase bëri të ditur se 47 zona civile ishin shkatëruar, përfshirë 38 banesa dhe një shkollë. Në bombardimet e fundit thuhet të kenë humbur jetën të paktën 5 persona, ndërsa janë plagosur rreth 12 të tjerë. Situata më e vështirë mbetet rreth qytetit të Severodonetsk, ku rezistenca e Kievit është dobësuar ndjeshëm. Nëse do të pushtojnë qytetin Moska, do të ketë kontrollin e plotë të rajonit të Luhanskut. Sa kaq në Donetsk fqinjë forcat pushtuese po ndërmarrin një ofensivë të ashpër në nyjen hekurudhore të limanit. Në një video mesazh të publikuar gjatë natës, presidenti Volodymyr Zelensky theksoi se nuk do të ketë asnjë lëshim territorial për marrëveshjen e paqes, ndërsa sulmoi sekretarin e shtetit Henry Kissinger, pasi sugjeroi se Ukraina duhet t'ia lindte Krimen Rusisë. Zelensky i krahasoi pikpamjet e Kissinger me përpjekjet për të kënaqur nazistët në vitin 1938. Zoti Kissinger shfaqet nga e kaluara dhe thot se një pjesë e Ukrainës duhet t'i jepet Rusisë. Të krijohet përshtypja që kalendari i tij nuk është 2022, por viti 1938. Edhe ai nuk mendon se po i flet audiencës në Davos, por në Myni. Autoritetet në Krimenë aneksuar në vitin 2014 nga Moska thanë të njëjtën se Ukraina e kishte humbur përgjithmonë kontrollin në detin Azov. Portet në rajonin e Zaporizhzhas dhe të Khersonit nuk do të jenë më kurrë Ukrainas, tha zëvendës kryeministri rajonal. Moska sa kaq u ka ofruar qytetarëve të Mariupolit mundësinë e marrjes së pasaportave ruse përmes procedurës së përshpejtuar. Në një fjalim në forumin e Davosit, ministri i jashtëm Ukrainas Dmitro Kuleba shprehu zemërim me BE-n për mbetjen pezull të paketës së 6 sanksioneve kundër Rusisë dhe akuzoi NATO-n se nuk po bën asgjë për t'i dhënë fund luftës.